Hajzer Ahmeti, jam nga fshati Rezall, jetoj në Skënderaj. A i bashkë i qytetit apo në fshat? Rjedhin nga një fshat në brëndi të Drenicës, një fshat malorish 760 metra mbi niveldetit, dërsa tani jetoj në qytetin e Skënderajt. Pa ma mirë jeta e fshatit, a jeta e qytetit? Në qofë se bojmë këso krahasime, është vërtet është një farë diskreponce ose një ndryshim pak sa do pak. Tash për kohën e sodit kisha thonë se më mirë do t'ishtë në fshatë se sa në qytetë. Të themi kështu, edhe kur them kështu, e kam parasysh se për në moshen time, me moshen e juj kur unë isha, atëherë nuk e pas asfalt me sy, sepse nuk ka pas. Fshatë ka qenë shumë i pashvilluar. Puna është krye me mjetë shumë primitive, me kuaj, që herë dhe me buaj, që si keni po ndoshta ju kur. Ndërsa tani, çdo shtëpi, jo vetëm në këtë pjesën e Drenicës ku unë gravitoj edhe jetoj e veproj, por edhe në të krejtë Kosovën, çdo shtëpi e ku asfaltin diri të dera. Ashtë më katë, në qofë se nuk jetojmë tani në fshatë dhe me kultivu e gjerat e mira materiale, të cilat na i prodhën të ukajon, se ka 268 dit me djel, që do tëtë ka vegetacion të mjaftushëm për kultivimin e pemve, perimve dhe drithrave. Po tash si pensioner, që shë kalon ditën, që farë bën gjatë ditës? Po sa të zgjohemi nga gjumi, për pës kafesë me nxesit që pije me shoqen, i pje dhe disa gjëra tjera që më duhen për organizëm, gjitha biologjike dhe dal i baj 5 km rrugë bashkë me bashkëshorten. Kthehem, ushqehem me mëngjesin, lexoj materiale dhe romane, kryesisht merre me psikologji ma shumë se sa me fushat tjera të leximit, dhe në mbrëmje dal serisht me shoqen, i bëm veç mesatarisht, mund them se 10 km i bëjmë brenda një dite. A është kjo edhe arsyeja e shëndetit të mirë, aktivitetet fizike pra? Mendoj si po. Mendoj si po, se në qofë se nuk ka aktivitet fizik ose nuk heci, unë di si mbetem edhe ndalohem. Kështu që dhe s'mundem tjetër pastaj të heci. Kështu që vazhdimisht e moj këtë kondicion, këtë të them kushtimisht kështu këtë vitalitet qëfare kam unë tani. Po du me të këthy pak në ko, kur keni qenë fëmijat, kujtohet qëfar fëmiri e keni pas, si e keni kalu ditën si fëmi, duke i krasu kushtet si kanë qenë atëherë me kushtet që janë tash? Më dhimet fëmirja ime, në atëherës kemi pas lodra, nuk kemi pas ashushqimet mjaftushme. Maj men nana ime, kur e peq ke milën, e pështjel ke me një pet, edhe gjuj ke në tamel e bajshë më shqim, e ushqimin për fëmijë. Ndërsa sot të themu në një pintim, 7 loje bje pa shiko, edhe me rryma, si unë atëherë s'kum ditën asë mi mendu shka janë ata. Që dërë thotë, e keqëja është se sot janë që gjithat mirët, por fëmiju nuk ka dëshirë që të shqehet duhet mi mashtrua, që është tepere që ditëshme kjo, me dhonë një telefon për pora dhe mi ushqyua se me dhonë me hangrë. E atëherë nuk i keshëm këtu. Mirë për shëndete, atëherë ju thamë, sinqerisht se ka qenë maj mirë. Po si e kalonit ditën si fëmi, a keni pasur bagti, a keni dalur me bagti? Po, kryesisht se ju e prezentova pshatin tim Kodrino Malor, që shtrihen njërë 4 kodra rëshasin njëna pas tjetërës dhe formoj një farë ullësire, e ajo ullësirë quhet pshati Rezall që është doka e Bukës. Kryesisht jemi marë me bujësi edhe blektori. E tash ne fëmijët, atëherë ishëm të detyru me i ruë vetë, vitë, lëpët, vjetat, qingjat, dhe ishte një dilë fshatareske që me të vërtet të knaqke shpirtin, kur dëgjojshë britmat e kingjave, britmat e dhenve, paljen e shtonzve të shtëpisë, dhe ishëshe natyrën e gjelbrume në vazhdimisht. Kjo bile dhe në kamojt njëtë ma shumë. Sepse atëherë s'ke pasen kur që tjetër, potem vetem ato naturale dhe që cilat jena ushqime tu. Po, a ka pasen ndo një rast kur ju ka humbë ndo një lopë ose dele? Po, po. Kur keni qenë fëmijë? Po, humbin ato, une nuk ju marë shumë, aqë shumë, por me gjithat e dhije dhe kam përjetu e ju më shku edhe në me to, humbin, nuk ka pasë është në pjesën tonë që të rezikohet kopeja po e zamë nga është, por me gjithat e humbin dhe u gjenëshin ato. Të pak të e në rostet që s'janë gjinë.
Po, a keni shku edhe në shkollë, kur keni qenë fëmi? Po, nga mosha 7 vjeqare, vazhdimisht jemi shku në shkollë, që t'ju them si ashtë herën në moshën time nuk kemi pasën mjetet mjaftushme didaktike, metodike. Do tërtë nuk kemi pasën asë lapsë, asë fletore bëllë. E dijet e motra ime, kur shkojsh, anë dhoke flete, disa flete që burri saj, a ishte simsus, kish fletore, më dhoke fletore dhe lapsa, e kështu, edhe ajo mi siguroj ke dhe abetaren, se s'kem pasen mjetet mjaftushme, dhe tekstem si muri s'ka pas mjaftushme. Po tha, e vështir ka qenë kjo, për me arrit me mësu, po a marë, tu e marë parasysh që gjërat materiale ka qenë e vështir me i siguru, me i gjetë? Ka qenë e vështir, për ka qenë vullneti që likt që të hecim për para. Atëhere, për mua ka qenë mësusi i shenjit. Si kur profetin, ashtu e kemi shiquen. Besoni se e shiquen më qenë nga këpuca deri në majet kres dhe kena posen asobindje se kjo është i shenjit. E nga kjo shenjitri e mësusit tem, e mësusve ton, na jemi detyruar të ju nënshtrohem urdhrave ashtu si ka thonë ai, por edhe kanë qenë punëtorë. Dhe kanë posen ata rezultate, e të njëjtën kohë na kemi përfituar nga ta. Suksesin e kemi pasën kushtimisht të më vazhdimisht të mirë. Musë thamë të ashtë shkelqyshë. Pa ju kujtot në një këshil nga mësim dhenë si juaj? Më kujtohet në shkollën filore kam kopjua një mësus. Ishte aj Zenel Hoxha, Zenel i Sufi, qëshme. Aj u afroj ke menzancit, fol ke menzancit, jau qitë ke dorën rrëth flëgve, lushë me ta futbol, dhe këmë thonë, a thue, a mundësohet kjo, ndo njëherë më jepet mu e rasti që t'jem së kërë mësusi. Ndërsa në shkollën në mesmin, ju më numi kopjue Avdulla Gecin, është një doktor i biologjisë, bile në gjimnazin e kam kryetu e pasen edhe temen e maturës, zhvillimi embrionali gjitarve, ashtu ishte aje tema e maturës, e diplomës faktikisht, dhe veprimet e ti tanë jetën ju mënue me i përqil edhe me i kopjue ose me i imitue edhe mu kanë deshtë shumë, mu kanë gjinë gjatë jetës. Kështu që edhe unë e komponua në arsem pastaj dhe diri sa së më ka thonë kur keq asë koshkë për 40 vite i thamë vete, e marë guzimin, thamë se komponua mirë. Keni qenë edhe jo mësim dhënës? Unë e komponua Kam punuar 3 vite në fshatin Likovc, 1 vit në fshatin e Lindjes në Rezall, pas diplomimit me njëherë ju më shku në Mitrovic, atje kam punuar si pedagog i shkollës, si përgjegjësi paraleleve, si zëvendës drejtor, drejtor e edhe këshilltar pedagogjik. Po si e kujtoni këtë kohë? Të çështja kurrikulare ose kurrikula e arsimit ka pasur një ndryshim kardinal. Do të ishte mirë për tërë si këtë kishëm pas mundësi në këtë korikull të zbatojnë praktikë. Se këte kam përjetu edhe unë, sa deri sa kam qenë procesin mësimur. Por mundësit e zhvillimit dhe zbatimit procesit edukativo arsimur nuk janë në koherencë me zveti. Ato janë një diskrepancë. Kur them kështu, e kam parasysh se mjetet mësimore mungojnë, ndërsa korikula e parashes e duhet metoda dhe forma didaktike, metodike të reja, edhe ato dirisa nuk je mjetet konkretizimit edhe kabinete, laborator, ato nuk mund të zbatosh. Kështu që jemi met në mes procesit mësimore të kohës e mos tham antike, për të mahershme, para luftës, dhe kësaj që është shprej ma shumë kryesisht pas luftës, që janë disa forma dhe metoda të reja, dhe cilat me të vërtet janë të mira dhe të vlefshme në qofë se ato zbatohen si duhet. Po, në atë ko, për kohën e kaluar e këmë fjallën, kur keni qenë edhe fëmi ose pak ma i madhashtu me vite, sa antar jetë ishim familje në atë ko? Sa atër kanë qenë ma shumë antar? Tja them kështu, baba jim ka pasë 10 fëmi, vetëm unë jam e fakultet, të tjertë i ma shumë jënë morë me trekti, me 7 motra, 3 vlazën, gjitha motrat kanë shumë fëmi, kryesisht nga baba im edhe nana ime, e na 10 fëmit,
kam tash 274 mesa e nipa të cilët lavdruhem edhe mburëm me ta, në tri shtresa kjo logaritet, që bështë amish 60 ose 70% janë me fakultet. Dhe mendoj si atëhere ka qenë një periudha ma e vlefshme dhe ma produktive e natalitetit, se sa sërë që ka ra, dherin fund, më sta mortaliteti, por ka ra nataliteti. Kështu që une me 4 fëmijët i kemi 9 fëmijë, 4 fëmijët e mi, ka 9 fëmijë, e baba jemi 10 veç a i vetën. Kështu që tash e shoh si ka ra kjo proces, kjo forme jetesës, natalitetit, por me gjithate tash jetohet më mirë, atëherë s'ka pas kushte, edhe por ka pasën fëmijë dhe ka pas lumturi. Tash në qofë se shkon, kur shkojnë fshatin temu në rrugëve, që shkoj asajde nuk isha as i fëmi, nuk isha as kanat asfaltin e shtrumë, ka metën e tila, ashtu vetëm një asfalt, por nuk ka kush i gëzën ato, sepse nuk ka fëmi. Shkollat prej para luftes, një që i ka pas shkolla ime 880 në zënës, në fshat, fshatin Rezale kam fjallin, tash i ka 180. Kjo është një ramje drastike. Nuk guxoj të them me një vetën keq me thonë një vdekje bardhë, sepse shumica e nxënësve ose shumica e familjeve kanë emigruar, dikush në Perëndim, e ca të tjerë në përvendet ka qendrat, kryesisht të themi fush Kosova dhe Prishtina. Në ndërsa fshati është kam betë mazdore, është e dhimshme, është e dhimshme. Kërkojnë nga jutritë të bani diqka, sepse keni perspektiven, e keni jetën parasyfë, keni gjak tri dhe duhet veprani. Po, jo e përmendët që keni qenë 10 fëmi, pa keni jetu edhe me migjallar, apo vetëm jo? Pasi kam lindë, unë e kam lindë vetën familjen edhe kam jetu me babën tim, por baba dhe nona im kanë tregu se kanë jetu me migjallar, që dhe thërë dikun e familje, mund them patriarkale, me dikun ka 27 antarë të familjes. Por edhe tërë ka qenë një farfur me organizimit, e ka pas primatin i zoti shtepisë dhe zoja shtepisë, ju në interesuje për tërë familjen, për ushqimin, për veshmbatjen, për punën dhe mirëqenjen e tyre. Pa, më të regon që është janë bëtë dasmat atëherë? Në ndër karakteristikat e etnikumit tonë, të veçantat janë mitet, mitologjia, doket edhe zakonet. Në ndërto, mund të dalojmë në këtu në këtë katërst kategorive edhe darsmat, pra e për ju dhe së matë hershme që kërkoni ju. Filimisht, vajza ose nusja pajiset me pajen. Zënja nusës ose fejesa është bo përmes shkuesit ose mësitit. Mësiti ja ka dhonë fjallën dhe ka quë fjallën e nusës në familjen, ndërsa një familja ka qitë dy herë pushkë. Ajo deshifrohet që ikë me largue dreqin nga konako, po të njëjtën ku me dëgjue katuni, ose lagja që është fejue i biri i filan festekut. Kjo dhe në pastaj, kure pranën fjallën, familja ja qënë një shaj, kryesisht një mahram ose një përshqirë, si dëshmi e krijimit miqësisë tre. Pasën, pastaj, që i zi, kështu i kanë thonë atëherë, ose paja. Nusja ka najtë nërë unazë, dhe tërë, e fejume disa vite, edhe me vite, më të eshë, në varsisht prej pozicioneve dhe prej konceptit ose perceptimit miqësisë që fare kanë posë ata me zveti. Dhe, kur ka deshtë fejo të martohet, ditën e ajte është njësë darsma. Prapë darsma manifestohet me prishjen e flëgve të, që quhet kanagjez me prishjen e flëgve të nusës dhe lamjen e flëgve të saj, pasi ka najtë ajo nërë unazë nërvarë, dikon të ka 10 apo 12 ditë, ose 2 javë ditë, dhe ajo përgaditër për ditën e dilë. Ditën e dilë nusja shkon të në shpia vetë, gjëgjësisht thuhet në popullë se nusja linë shpine huj, shkon shpine vetë, dërë thërë shkon shpina tje ku ashtë fejua se ku ka me kryua familjen. Kërësisht është bo për mes kroshqive, kroshqve,
Janë shkues disa kroshi, për pora nuk ka pas kere, por kryesisht ka pas kere me kuaj, ato i kanë edhe i kanë mbulu e kirët me kuaj, i kanë thonë seksone, nuk është fjallë shqipe, nuk e dije që si ndryshe, por i kanë mbulu me qilima. Dhe nusja ka nëjtë në kiri seksone, sëse kiri nusës ka qenë kiri i fundit. Ato e kanë për cilën edhe për cilësit e saj, që ndryshe u qushin në pjesën tona bëlloqina. Nuk ka fjallë shqipe, nuk e dije si deshifrohet kja, por ashtu thë. Edhe në atë e kanë vendos edhe një djallë, që t'i shkoj puna më barë, dhe aj është quajtë bullak, ose u dhecja, asaj pjesës kjerit, ashtu. Në familje, basma ka gjatë prej shtunës deri në tonën. Në tonën ka nëjtë kryesisht vetëm familja e ngushtë, dajtë dhe disa mishë janë shumë tafërt me dhëndrin. Ka pasën shpenzime, por kanë ndihmue, dosmen e kanë ndihmue dhe të tjertë, meqët, dajët, kryesisht edhe fqinjët. Ka qeni i dile mirë, ka qeni diqka e knaqme, që tuk naqë ke syni, tuk naqë ke shpirti, për mes kongve zakonisht patriotike, edhe të gratë defatore, të ato i kanë pagua. Ka posën të nacionalitetit tjetëre, mendoj si kanë qenë Rome, karo defat edhe kështu që jënë kryu e dorsmat. Po ju si e keni gjetë nusën atëherë, me mëset apo vetë? Ashtë pak interesant. Unë në moshën 5 vjeqare jënë feju, sho që ime ka qenë moshën 1 vjeqare. E ka gjetë motra ime që ashtë shkume e martu me në klinën e ullët, edhe e ka po një fëmin djefësi, edhe i thëtë nones o, nëndët është një qikë e bia zelihës, dhe të ka flokët e bardha, është se kur drita e dilit, po kam qef mi lypen për hajzerin, për mua. E ta shkën shkusi, edhe pajtohen me familjen tonë, edhe miku atje, dhe kështu jemi feju, që dërë thërë, tanë jetën kam qeni feju, edhe i martumë, edhe halesë. Ndihesh për këtë fakt, që keni qenë tërë jetën i feju? A i kera kush më nejë? Jo, në asë një mënyrë, jo. Unë e kam edhe sëtë. Si ndihesh kur e din që ke qeni fejum gjatë gjithë jetës? Ashtë një ndjenje që ditëshme që është në mosën në shkollë filore ose në klasë të parë, dhe që masim kanë feju të shëhë kush është ajo. E ashtë ajo ndjenje që ki qefë mi pa, ju më shkurvisa në Skenderaj nga fshati. Baba i nusës i shoqës ti me ka pënue në është që të prometi, thonim atëher një organizatë punuse, ose në mullin, kryesisht, dhe ajo ja që i ke buken, në dirë shonë e këqyrësha, për mi fulë, jo diri vërë. Tani, edhe pa u martu, kemi pas kontakte me ta, kemi najt me ta, edhe kemi që një jetë mirë, vazhdimisht, dhe tashma nuk më duket, së kurse është pjese jetë e sime. Po jo, a keni bo darësën? Po, edhe... Tash për e përmeni një rast kështu, pjesa që e pëshatit tim është një kodër ka një shku me gjithnusën, një kodër ka gja e theksome kështu, e vëllave i madhë thëtë nalë që du mi këqyrë nusën, se në qofë se nuk është nusëja mirë, du mi shdrypë që të edhe ka një nusëja, nusëja ime, shoqëja ime. Edhe kom pyrë, thë qyshe njësë, thë jo, thë s'kom pasen kur farë të loshë, thë se unë e kom ditën se kom fuën me ty. Ka pas kësa lojnë ashtë kështu atëherë, por me gjithate ka qenë mirë, ka qenë mirë. Po ju kur e patë tani nusën, mas i jeni rritë, ashtë të pak ma shumë, sa të pëlqejke, se e përmende që kishe qef me e po? Po thamë sinqeresht se më ka pëlqy vazhdimishtë. Dhe asë një herë nuk më ka shku e mendja si kërtarë si bohën ndarjet. Ato janë shumë të këpshme, shumë të këqia, nuk jablejnë, edhe kemi pësu e keqë me këto ndamje, edhe për me tash bohën dhe për mes gjykatës, për zamës e entit social, atëherë nuk ka pas të tila. Nuk ka pas. Unë s'kom ditë me mendua që duhet mundo atëherë. Në asë një mënyrë, asë më ka shku e mendja. Darsmën e pas ke bo, ditë grave a ka pas darsmën e ju? Ka pas, po jo ku me ditë farë organizimi, por vazhdimisht një normë mi po nusën. Dhe bëshë një organizim, ashtu isha, unë kisha motrat e mija, ishte familje këgja e ma dhe dy kënotat tjera, dhe
fëmijët e kunotës, dhe thëtë nipat edhe mbesat e mija, kënojshin edhe në atë forum, është manifestue si dite grave. Po ndasëm, burrat kanë qenë të ndarë nod, gratë me një shtëpi tjetër, që shka shku kjo organizim, kjo ndarje? Zakonisht gratë e kanë majtën të të dhomat e grave, kryesisht jena munduë me pasën dorësmet me i manifestuë vere, se të që të mohën natyrë, ka qenë pak ma e lehtë kështu dhe ma e përbalushme, ndërsa të burat është gjithë edhe oda ma e mire e asaj lagje. Jo e fshatit, por dikun afer shtëpis, afer grave, por e gjeshim në një lokacion që ju përgjegjke aty në kushteve të cilat një naudashke në këtë formë. Në sa dike nusja me i bo punë të shpisë, sa u ambientu tash në atë familjen e re? Themë kështu kushtimisht njërët për gjithësume. Kjo ka qenë një test, ose një provë kogjeron për nusën. Se tash të ndrësh një familje, të shkosh në një familje tjetër krejtë, që ka ndoshta dhe tradita tjera, nuk është e lehtë për femnën tonë. Ka qenë pak një farë, më stam një farë lojë dënimi, por ajo u dashtë modifikuhet edhe të ambientuhet me çdo kusht. Edhe janë ambientuhet. Por s'ka pasën që ka ku me ditën tashë farë vështërsie. U dashtë me mësue me gatue, u dashtë me mësue se i shoqja ime s'ka pasë lëpë në shpirt vetë atje se ka pasë babën punë, u dashtë me mësue me i mjilë dhëtë dhe lëpë, po është mësue letë. Ashtë mësue letë. Edhe është ambientuën një jetë tilë ashtu. Po sa fëmi i keni tash? Unë i kam dy vajza dhe dy djemë, që i përshëndes të katërit, e kanë kriju e jetën e vetë, janë të lumëtur, unë jetoj vetën, por jam një katë më nalë se sa djali madhë, jetoj më ty. Vetën jetoj, por e kam ofërë. E kam ofërë. Po, kur je bo prindë për herë të parë, që farë ndjenje ka qenë? E kom pasë ndjenje të përzime, kom pasë edhe drohe, për kunder pse unë edhe isha në punë, isha i punësumë, kisha ropë të mirë. Por me gjithate e kisha drohenë sepse isha mësuën nga vlovi madhë dhe nga baba, që një farë mënyre vetëm të punoj edhe mështë mirë me asgjë. Kështu që më duke si kur e kam një barë shtesë. Po me gjithate, bitë gjitha është një knaqësi prindore. Ma i kapëshi fëmijë ndorë, sa të thëshin që nga ka ardhë marë prej babës, nuk e nga guzu me i kapë fëmijën? Ka qenë ajo pjesë e tradites, që shumica nuk i kanë marë fëmijët ndorë, po një këmë dashtë tanë fëmijët. Ndështë ta kanë diku pak edhe profesion jenë për i pedagogut. Unë e ma shumë i ku mojtë fëmijët e vlave se fëmijët e mi. Pastaj se këmë pasë fështirë, se tonë bashkë e vishin të une. Edhe dikush më smua të në familje të unë, kërkush nuk shkoj këtë jetër, unë u dashke më morë me ta. Kështu që smuj me i dalua atërë, nuk me ndoj si ka pasen ashtu si morë, pa e zamë me shumë i kapë fëmijë, dhe mi bojtë fëmijë, ka egzistuë për të unë jo. Se ka ndodha jo, edhe ndoshtë edhe kende gjunë atë pjesin e atje ku jetën, të si gruja ka hecë më brapa burit, ndoshtë edhe me 100 metra. Aja është një qka që unë se kom përjetuë. Por edhe në këmë dëgjua ashtu si kur jo. Nuk ka qenë të ranë, këtë pjesën të unë jo. E ka qenë vështirë për lagjën ti me kur gruja i me ordhë me atë peshqirin e më pështjelën kokën e i këmë thonë jo heqë, mas 2-3 javë ditë heqë dhe duhet e këmë qute flaktorja dhe e këmë hjekën flak dhe theshë në të ranë në hajzeri se e ka hjekë flak grusë. E tash, sa po të pëlqenë dasma qysh po bohën? Kjo është një zhvillim evolutiv, të themë kështu. Evoluin gjonat, edhe është në regullë, për nuk e kokë naqësinë se ku të kërset të poni, ose të kërset, ose të bjenë sharkis në atë pjesën i deliket fshatit. E tash është një formë e modifikume dhe moderume që e hanë pazari sotit. Nuk ka do një vrejte, por kryesisht në për hotele kështu. Nuk e di janë të kushtushme, është edhe parësyshme dhe palogjekshme të japshë 10.000 euro një këngëtari, diri sa mune qatë një ahengë të tjilë me kënu dhe dikosht tjetër, si nuk është në një telashe, mune shë dhe melëshue këto veglat tjera, ose radio, ose magnetafona, për një qëka të njashme një muzikë tjilë me prodhue. Për mune është e pa kapshme edhe
e pa logjikshme të japsh 10.000 euro për një vetëm muzikë. Nuk më duket në rregull. Po shkon shpesh në përdasma, a të thirrën? Jo, pse kam qef me shkuën në përdasma, edhe pse janë dëshirushme, por me gjithate shkoj se ne jemi familje madhe. Ashtë naqësi, ashtë naqësi. Po fëmit, a i ke martu të gjithë? Po, të gjithë i kam, të katër fëmit i kam martu, të katërit janë të ndamë prej meje, janë të panvarën prej meje, të katërit kanë fëmi. Po a kam bo darsëma ta? Po, me darsëm. Po, qëfar ndjenje ish me i martu fëmin, vajzat me i përcjel të këbure? Fëmit e mi, djem të mi, vajzën kërë kam përcjel, vajzën e parë ashtë në komunën e Lipjanit, fshatin Lugagji. Aja është një gazetare në Evropë në Lirë, edhe e ka zgjedhë vetë modalitetin e martesës. Nuk ka bosh penzimet në dhoje. Vajzën e dytë kërë kam martue, ka qenë kohë luftë. E dhja si tenka ja ka thyje pasyrë në kerit nusës. Edhe aja ka qenë ashtu e trembur, e stresume, por me gjithatë në kohë të luftës, aja u shku të burri i vetë, ashtë martue, por pas luftës që të ka qenë të onë. E një ke vetën ma mirë, ma të sigurët me mua se sa në familjen e burët atje. Ndërsa, dy djemë të i ku martue për i herë, jam i knoqën me ta, i kishin gjehë kërët, 109 kërët kanë qenë me krushqi, që më duke të dhe mua, së kur atje si thash pare, pak palidhje gjithë këto, për është vazhdimësi e traditë e sonë. Një pa mbesa e përmende që ki shumë? Po, kam shumë, qofshin me fatonë, si kur... Ishala të gjithë. Lutna dhe për juve. Po, kur je bo gjysh për hirtë parë, qëfar ndjenje ka qenë? Thojnë që një pinë mbesën i dënë ma shumë se fëmine tu, sa është e vërtet? Fëmite e mi, 90 herëm kanë bo gjysh. Një fëmi, i qikës të modhe ka vdek në 10 postë, e non janë gjallë. Nën herë me ndoj si jam gëzue edhe 900 vjetë me jetu e gjithë ka jam i gëzume dhe i lumëtur me ta. Ata janë thuhet se ambelsire shpirtit. Më dojnë edhe i duhe shumë. Në pleqëri për nëjtë e kam një djallë matë voglin si jam me ta. Më sjellë barkët së kur mi prej kodin e bankës edhe unë e di që ka lypaj. Se së kërë e prekë pinin në bankë edhe dhije që ka përdojnë ajo dhe qëtë dore, nërë jasë qësë pare të ashtu, jena të automatizu me ta, edhe knoqem. Ma shumë të ngojnë a ingën të? Mendoj që unë ingojnë ma shumë, edhe i duhe ma shumë. Po ta është që shë kalion me bashkëshorte, a ndimën e herë me i vëpun të shpisë? Diri sa kam qenë në vendin e punës, më bjenë keqë për i shoqës e s'ko mujtë me ndihmu më shumë. Bile ajo ka qenë si kur e denume me punu e qaqë shumë, se ka qenë e vyme shumë. Këtu në Skenderaj, deri në luft, ka mojtë një lupë, 24 pula edhe ka punu e në shqitore. Ajo ka qenë e panvarën, kështu për nga ona materiale, ma shumë ka kontribuë ajo se onë. Edhe onë e kryës, jesht mund të themë si kam qenë vetëm punë, se punë tjera i kryë ke shoqëa. E tash pas lufte, ose faktikisht pas pensionit, pas i dola në pension, në detyruhe me ndihmue, sepse është e pandershme, e pa logikshme, që në shpinë tonë, që jetuim veç unë e aja, tjetë punoj veç aja e unë jo. Më ndohë në bilesi edhe shumë gjona me i pjestuën dësh. Edhe ashtu jetuim, ndihmue njënit tjetërit. Me qenë se s'ka ta shumë punët. Unë po të falenderoj shumë për kohën, po për fonda e keni një mesaj për rinin, për krejt ata që jënë të në ndjekë. Dhe do e kisha thonë kështu, një thënë një të naimit, punë, për kisha thonë se ju lutëm ju trive, ledzoni ma shumë, punoni ma shumë, bonë të vlefë shumë ma shumë,